chimia. Jemi mbledhur sot këtu për të nderuar së bashku 22 marsin e vitit 1992. Ditën që dhe sot pas 20 vitesh nuk gjejmë fjalë tjera për të përshkruar përveç se ato që gufur nga thellësit e zemrave tona 20 vjetë më parë, ditën e parë, ditën e bekur, ditën më të bukur të jetës sonë, ditën më të madhe, pas pavarësis për shqiptarët e Shqiprinë, ditën e parë të demokracisë. Këto dy dekada janë kurorë të lirisë në ballin e çdo shqiptari, në zemrën e çdo shqiptari, janë kurora e bukur e lirisë në ballin e madhrishëm të Shqipërisë, 100 vite e pavarur. Prandaj dhe u sot, prandaj dhe unë sot, ju ftoj ju, ftoj mbarë qytetarë shqiptarë, të shprehim nderimin tonë me të madh, të përulemi me respekt të thellë për atyre djemve dhe vajzave, burrave dhe grave, që pasi me guximin trimrin vendosmërinë e tyre në dhjetor të vitit 90, shembën murin e Berlinit me uraganin e fuqishëm të lirisë dhe shpresës që buronte nga shpirti dhe zemrat e tyre, përmbysen me 22 mars me votën e tyre të lirë regjimin më barbar që shqiptarë dhe Europa kishte njohur në tërë historinë e saj. Ndaj dhe jenë ju dhe bashkë shqiptarëve kërësuar të ditë, ditë me kërësuar, ditë të kërësuar, ditë të gjënë tuaj. Zot ju me kofë ju, familje tuaja. Por unë, në emër tuaj, në emër të burrave dhe grave, djemve dhe vajzave, që me votë të lirë shembet diktaturën hoxhiste, duhet të përshëndes nga ky takim të gjitha ata qindra, mira, të ri dhe të reja, fatur, që lindët dhe u rritët në dekadat e lirisë.
votën tonë. Regjim në blokmen dhe hoqish. Ne ishim burat e gratë, djemë dhe vajzat, që kishim lindur, jetuar në regjim totalitar. Për ne liria, për ne demokracia, ishim thjesht vlera dhe ideale për të cilat duaj luftuar, të cilat duashin ndërtuar. Dërsa ju, të dashur 20 vjeçare dhe 20 vjeçare, nuk keni asë dhe një orë të vetë me të jetës soj të bukur, të këputur nga diktatura. Jeni gjeneratë e parë që nuk njohë një ditë të vetë me shtypjen e egër, poshtrimin, munges të ditetit njerëzor, mjerimin ekstrem, urrejtën krasore, barbarit e ati sistemi që shtetëzoj, shqiptarve, lirit, pronër, besimin dhe ishtroj ata në sklever të vërtet të një shteti barbar. Të lumtur, jeni ju, që një sport, një e të në njëri, ajo të ka ju, ajo të ka ju do të bëni për këtë atëve. Asë njeri nga ne këtu, nuk mund të imaginojnë. Ju jeni krenaria jonë, Zotë ju bekoft ju. Të dashur të ri dhe të reja, sot për të gjithë ne, për të gjithë shqiptarë, 22 marsi vitit 92 është dite e krenaris, e frymëzimit, e besimit dhe shpresës të madhe. Shqipëria sot është 20 vjet dritë më largë dhe më largë se sa Shqipëria në cilën ne jetuam 20 vjet më parë. Shqipëria e diktaturës Blokmer dhe Hoxhis ishte vendi burgjeve, kampeve të përqendrimit, ekzekutimeve pa gjykë, vendi dënimit kapital, të lirive të drejtave njerëzore, ndalimit të Zotit, Krishtit, Muhametit, besimeve tona fetare. Shqipëria, që ne ndërtuam në dy dekada liri, është adhër i Zotit, i qytetarëve të lirë, i dritetit njerëzor, i drejtave të garantuara, i besimeve të lira fetare, shembull frymëzimi për tolerancën e shkëlqyrë, harmoninë ndërfetare në Europë dhe në botë. Ne besonim tek liria, shqiptarët ja dolëm, ne e kryëm, rrëf liria. Qytetarë dhe qytetarë shqiptarë, ku do t'jeni? Të dashur studentë, studentë, nxënëse, nxënës, të ri dhe të reja. 20 vjetë më parë, gjysme e kombit, gjysme e shqiptarve në trojet e tyre një Jugoslavi, përjetorin shtypjen me tegër kombëtare, apartheidin, segregacionin, barbarit e regjimit kasapit Balkanit. Një kombë, një qëndrim, ishte motëja jonë,
Kosova është e lirë. Të lirë janë shqiptarët kudo që jetojnë. Kombi, kombi, që 100 vjetë më parë, kishin parashikur, ta fshinin nga faqe e dheut, vjenë sot në 100 vjetojnë e pavarësit Shqipëris. I lirë, krenar, i sigur të kudonë të trojët e ti. Ne besuëm të kombi, besuëm të kliria, Shqiptarët ja dolen, ne e kryëm, rrët kombi. Shqipëria, që ne trashguëm 20 vjetë më parë, mbulohej, anë e Kansaj, nga 700.000 bunker, vendi që 100 vjetë më parë, mendojt mos ekzistante në hartën politikët e Europës, është sot vendi antarja Aleancës Atlantikut Veriu. Ne besonim tek NATO-ja, shqiptarët ja dolen, ne kryëm, rrëft NATO-ja. Dhe miqë tanë kudo në botë. Shqipëria, që ne jetonim 20 vjetë më parë, ishte vendi rrethuar me tela me gjemba, i lvizjes së lirë të ndaluar, vendi në cilin pas rënjes murit Berlinit, u varen disident në sheshën e saj, u ekzekutuar me qindra e qindra tri në kufit e saj. Shqipëria që ndërtuam së bashku këto 20 vjetë, është atë dheu i qytetarve, të ri, të rejave dhe të rive që në vizin të lirë, pa viza, në mbarë Europën. Ne besonim tek vizje lirë, besonim tek Europa, shqiptarët ja dolen, ne e kryëm. Shqipëria, në cilën ne jetuam, vite dhe dekada, ishte 20 vjetë më parë, vendi hiperkolektivizmi total, varfris ekstreme, skëterës sëmjerimi turisht dhe smundjeve. Dheu, i dytë më i varfër i planetit. Shqipëria që ne i besuëm, Shqipëria që zbashku ne ndërtuëm këto 20 vite, është atë dheu i qytetarëve pronar, që zënë vende 57 në botë për jetesën më të mirë. Vendi në cilin tarurat për frymë janë rritur me shpejtësi, sa në asnjë vend tjetër të planetit janë rritur 40 herë. Vendi i cilin në 4 vitet e fundit kryeson me rritje më të madhe ekonomike në Europë. Ajo u shpall vjet e bukur e dheut, me zemrën e hapur, mikpritjen e mrekullueshme të qytetarëve të saj. Shqipëria priti vitin e kaluar 4 milion turistë mysafyrë. Ne besonim se Shqipëria do të bëhet vend i begat. Ne besonim se Shqipëria është e bukur e vend. Si do të jetoj, ne kryem. Ata
që në djetor të vitit 90, të lequr nga tribuni Lirisa Zemajdari, shembën në Tiran Bulgari, ka përbën e të rrëmas të vitit 92, përbysen diktaturën më tekër primitive, ata që shtruen Shqiprin, Shqiptar, në qytetar të lirë, ata që janë të arsuen Shqiprin, në aleancën a fantikut veriu, që në zonën vendi, në kryet rritjes ekonomike në Europë, ata që bënë që Shqiprin, Shqiptar, të lëvizin të lirë në mbarë Europën, ata janë, burrat e gra, djemët e vajza, që me sportën, vizionin, energjin, dashurin për ndërtuar Shqiprin, vendin gjurur, Shqiprin evropiane, do të shprojnë në realitet, endren, më të bukur, më fistike të Shqiptarve, antarësim në Shqipëris në bashkim në Europian. Ne do të kryj, Zotë tje me kofë Shqipërin, Zotë tje me kofë të Europën, Zotë tje me kofë të Festojmë kërcejmë, festojmë lirin, hej!